Është duke zhvilluar masa e sigurisë për operacione koduar rrugë gabuar aty ku 36 persona po njihen sot zyrtarisht me vendimin e dhënë në mungesë ndaj tyre. Do doja të nisja fillimisht me detajet e fundit nga kjo seancë gjyqësore. Është një seancë e cila ka një numër të mjaft madh të personave të ndaluar, por gjithashtu dhe të avokatëve, një sallë e mbushur. Zhvillimi më i fundit është lirimi në sallën e gjyqit i personit të ndaluar Enver Muka, 56 vjeçari, për cilin gjykata ka caktuar masën e sigurisë arrest në shtëpi por një gabim i procedurave të policisë e kishte kaluar Enver Mukën në qelitë e Burgut. Dhe për këtë arsye gjyqtare Erena Gjoka pasi sistimit të avokatëve ka vendosur lirimin e tij menjëhershëm. Enver Muka është i liruar i parë pasi gjykata ka caktuar arrest me burg në shtëpi në mungesë, por mas sigurie më falni, arrest në shtëpi dhe jo arrest në burg siç kishte vepruar policia. Ky është zhvillimi i fundit që vjen nga një seancë gjyqësore që pritet zgjat deri afër orës 16 apo 17 të pasditës së sotme, pasi janë ende në fazën e legjitimimit të palëve dhe avokatët do kërkojnë kohë për të njohur me dosjen, ndërsa detaj tjetër dhe ekskluziviteti që ka mundur të sigurojë Report Televizion është se ky grup kriminal i cili siç ka theksuar edhe policia dhe prokuroria kriminale të rënda pajiste me pasaporta apo i mundsonte lëvizjen përtej kufive të Shqipërisë, qoftë në Vendet Bashkimit Evropian, Amerikë, Kanada, edhe shtetasve me rrezikshmëri të lartë. Një prej tyre është bashkëpunimi me grupin Volvo 4. Hajri Seferi është pajisur me pasaportë false nga ky grup kriminal, bën me dije prokuroria dhe do të largohej para arrestimit për llogarit operacionit Volvo 4. Hajri Seferi është një nga të ndaluar dhe një nga personat me rrezikshmëri, siç deklaron policia prokuroria, i pajisur me vizë dhe pasaport false, ndërsa do doja të ndalesha pak tek përgjimet. Një pjesë e përgjimeve flasin edhe për pagesa kesh për persona jo vetëm që kërkonin një pasaport amerikane, një pasaport të Bashkimit Evropian apo një mundësi pajisje me një vizë false, por kërkonin e kalime për shkak të shkeljes së ditëve të qëndrimit në zonën Schengen. Për të shpjeguar, çdo shtetas shqiptar ka mundësinë e qëndrimit për 90 ditë në harkun kohor të 6 muajve, por ka edhe për atyre shqiptarëve të cilët i shkelin këto rregulla e për këtë shkelje rregullash nuk mund të kalojnë më ligjërisht kufirin dhe ka ndërhyrë ky grup kriminal dhe një pjesë e përgjimeve janë si më poshtë. Biseda mes Aleksia Kamaj, një prej personave të ndaluar dhe një numri që përfundon me 394. Çfarë bën? Hiç tek Lili jam, kam një person për në Itali, sa lek bën? 600 euro. Ka më pak se ja dhash atij tjetrit. Do 600 euro taksia, më pak se 1500 euro s'ka. E mirë, flasim, janë këto pjesë e pasazheve, përgjimeve të një prej momenteve të survejuar dhe të interceptuar nga prokuroria e policia, po ka një numër të konsiderueshëm. Nga ana tjetër janë vetë personat e ndaluar dhe avokatët e tyre të cilët shprehen se këto janë të pavërteta, nuk është një grup i strukturar kriminal, përfitonin pagesa shumë vogla, por pa e ditur qëllimin sepse ishin të organizuar në këtë. Fakt ka një detaj, një pjesë e madhe të ndaluarve nuk e njohin njëri tjetrin, por prokuroria shprehet se ka provat mjaftueshme për të mbajtur në këmbë akuzën dhe masën e sigurisë caktuar tashmë për ta. 31 janë arrest në burg, 6 janë arrest shtëpie, ndërsa 6 persona të tjerë janë në kërkim. Do doja ndalesha pak edhe tek një person tjetër, bëhet fjalë për shtetasin Elmas Bilbilin, efektive e policisë Kakavijes, i cili ishte pika kyçe, ose nëse mund të themi pika më e dobët e policisë shtetit, aty ku dhe kputej kufiri apo mbyllej syri për të kaluar këta shtetas, të cilët kundrejt pagesës përfitonin nga grupi strukturuar kriminal i goditur në operacionin Rruga e Gabuar me vlera nga 500 euro, 5.000 euro, por edhe 20.000 euro për një pasaport amerikane false. Shqetësimi më i madh i partnerëve ndërkombëtar ka qenë pajisja me pasaporte personave nga lindja e mesme dhe disa personave me shtetësi kineze që kanë mundur të emigrojnë drejt Italisë. Tiranë, Podgoricë, Xhamajkë, Kanada, Amerikë ishte destinacione apo itinerari i përdorur, ndërsa në disa prej momenteve u ka dashur dhe nëse mund të themi një ndryshim i pamjes së jashtme të personave që trafikoheshin. Ka pasur ndërhyrje estetike në Bullgari, të cilat ne kemi raportuar edhe në grupin e parë. Në fakt se ky është një operacion i cili është një operacion i cili ndërlidhet dhe lidhet edhe me One Eve Bailand. Është një numër i konsiderueshëm në total për trafikimin dhe
e klandestinë apo ndihmën për kalimin palishëm të kufirit, deri më tani, sipas prokurorit Vladimir Mare, janë afro 300 personat e hetuar, e arrestuar, e proceduar në harkun kohor të 2 viteve. Një pjesë e tyre janë duke hetuar me masë sigurisë arrest më burg, një pjesë me masa tjera, ndërsa ende asnjë prej personave të paktën e operacionit Wanif Bajlend dhe rrugë e gabuar nuk është dërguar në gjyq, mbetet për tu parë, ndërsa sot ajo çka pritet është që do të jetë një seancë të zgjatur dhe mbetet për tu parë nëse gjyqtari Elena Gjoka do të ketë të tjera ndryshime përveç personit që ne raportuam dhe është liruar menjëherë nga qelia Enver Muka. Ndërkohë, përmendët shifra nga 600 euro drejt Italisë për ata që kanë bërë shkeljet në bazë të marrëveshjes dhe deri në 20.000 euro. Pra, ajo që ne kuptojmë është që ky grup nuk ka vepruar pra vetëm në vendet Bashkimit Evropian, por edhe në Amerikë, në Angli, sikur se ju e përmendët. Pra janë një grup i mirë strukturuar, duke patur ndoshta edhe burime apo bashkëpunëtor edhe në vendet e tjera të pjesë e Bashkimit Evropian të mëtej, apo jo, Arsen? Të paktën deri në këto momente hetimet konsiderohen të hapura, pasi po hetohet jo vetëm në territorin shqiptar, por edhe ku kanë mundur të kenë bashkëpunëtorë si në Podgoricë, Bullgari apo dhe vendet Bashkimit Evropian. Kjo pjesë ende nuk është faktuar dhe tjetë në dosjen hetimore ku janë proceduar personat të cilët ne tashmë kemi bërë publike edhe një ditë më parë emrat e të gjithë të arrestuarve. Dyshimet janë se kanë pasur bashkëpunëtorë, por bashkëpunëtorët kanë qenë më të shumë të shqiptarë që ndodheshin jashtë vendit dhe kanë mundur t'i marrin njerë në formën e taksis, njerë duke i drejtuar rrugën apo duke i strehuar në për hotele për të humbur gjurmën. Ndërsa diferenca me pagesa varionte në fakt nëse mund të themi një kërkesë ofert, pasi kjo vërtet është tregu i zi në thonjza, por është një treg ku qytetarët kanë kërkesat e tyre dhe grupet kriminale kanë ofertën. 600 euro ishte për të dhënë mundësinë e kalimit kur ti kishe probleme me zonën Schengen dhe nuk mund të kalosh ligjërisht pasi ke konsumuar ditët e qëndrimit dhe ishte kjo pagesë minimale, ndërsa 20.000 euro e konsideruar pagesa maksimale ishte për itinerarin Tiranë-Shtetet e Bashkuara të Amerikës, e cila destinacione para fundit e kishte Jamaikën, por kjo me një udhtim, nëse mund të themi 80% sigurt, pasi ka pasur momente që janë ndaluar dhe janë deportuar nga aeroportet e vendeve ku do të udhtoshin më pas për në Amerikë, por ka pasur momente ku ka emigrantë apo klandestinë të ndryshëm kanë mundur të kalojnë dhe kanë paguar këto 20.000 euro për të pasur jo vetëm mundësinë e kalimit të kufirit pa u zbuluar, por edhe një pasaportë amerikane me dhënat të një shtetasi apo shtetasi amerikane por të falsifikuar në Shqipëri. Prej sa vitesh ka operuar ky grup, nëse kemi këtë informacion, sepse duket që ka një numër të madh personave, duket që ka shti aktivitetin në shumë shtete të ndryshme? Në fakt në referuar dosjes që Report Televizion disponon, bëhet fjalë për një procedim penal të nisur në vitin 2016 dhe nëse ndalemi jemi 2 vite e 1 muaj për të qenë sakt, por është një hetim i cili të dhënat e para Policia e Shtetit dhe shërbimet e inteligjencës i kanë pasur me kohë për zbuluar këto 2 grupe. Mund të them që të paktën në dekadën e fundit ky aktivitet ka qenë masivisht i shtrirë në Shqipëri, por kur ka lullzuar nëse mund të themi një aktivitet tjetër si që ishte kanabisi, ky ka qenë më i reduktuar. Ndërsa sot është tuar kërkesa për të pasur mundësinë e një dokumenti të një vendit Bashkimit Evropian apo qofte një vendi si Kanada dhe Amerika për të emigruar dhe ka qenë kjo arsyeja e shtimit edhe kërkesë ofertës, çka ka shqetësuar partnerët ndërkombëtar se një numër i konsiderueshëm shqiptarësh shqiptar me probleme me ligjin, apo si shtetasit nga lindja e mesme dhe shtetas aziatik, kinez, maroken, ka pasur shumë që kanë mundur që nëpërmjet këtij grupi të përfitojnë udhëtimin drejt vendeve Kanada, Amerikë dhe Angli. Ndërkohë për personat të cilët tashmë përballen me ligjin, çfarë dim për shkuarën e tyre? Ka persona me precedent, nëse kanë ndihmuar persona precedent, ne e mësuam për këtë informacion sot dhe rastin, por shkuara e tyre, kush janë këta persona të cilët kanë ushtruar këtë lloj aktiviteti? Në pjesën më të madhe të tyre janë persona pa probleme me ligjin, persona të panjohura për një background kriminal, por ka dhe raste ku janë persona të cilët kanë qenë më parë të hetuar, të proceduar për e dënuar për vepra penale të ndryshme, nga falsifikim letër njoftimesh, vjedhje apo trafikim narkotikësh, dhe sapo kanë lënë qelini janë rikthyer sërish njëjtit aktivitet. Ndërsa këtë herë ata janë proceduar për këtë situatë në lidhje me operacione e konsideruar rrugë e gabuar. Në këto momente janë
këto pamjet, siç e thash, ka një numër të konsiderueshëm avokatësh të cilët kanë dalë në këto momente dhe kanë dalë për t'u njohur apo kanë kërkuar kohë për t'u njohur me dosjen apo m'fal ti u pyes, pse dolet? Ju lutem nga kamera. Për arsye u kërkua kohë nga ana e mbrojtëse për një kohë rreth 2 orë për të njohur me aktet. Pra seanca do të rinis pas 2 orëve? Me aktet. Pas 2 orëve do rinis rreth orës 1. Ju, cili është klienti juaj? Ne kemi Glej Shehu. E në Vermuga u liruan sallë? Po ishte me arrest shtëpie edhe ishte arrestuar? Jo, ishte bërë një gabim, domethënë. Ishte bërë një gabim i shoqëruar nga toka e shoqërimit, ka qenë në mas arrest në shtëpi, dhe ishte futur gabim ishte futur nga pas. Edhe u lirua. Doli, u lirua. Faleminderit. E ishte ky një reagim i drejtë për drejtë e avokatëve, siç thamë edhe në raportimin ton, do duhet 2 orë kohë, një numër të konsiderueshëm për afro 40 avokatësh që të njihen me dosjen, e më pas do të rinisë seanca nga gjyqtari Renald Gjoka, ndërsa lapsusi i veprimeve procedurale policisë ka qenë në kalimin e Vermukës nga salla ku duhet ishte normalisht në kafazin e Qelsh dhe është liruar.